Janë persona edhe që janë shqetësim edhe për mjekësin, po edhe që psikologë kanë raste të shumta, të cilat kanë çrregullim të ngrënit. Sado që mund të nglloj shumë i lehtë si çrregullim, është çrregullim shumë serioz. Qofshin ata që nuk e kontrollojnë të ngrënit, qofshin ata të cilët vjellin me qëllim çka do që konsumojnë dhe është një shqetësim shumë i madh. Sa mendon, po flas nga aspekti i shëndetit mendor, që këta pacient dhe këta persona kanë nevojë pikërisht si pjesë të tretmanit psikologjik edhe agjërimin ta bëjnë? Gjithmonë kur flasim për çrregullime duhemi me pas kujdes, sepse tash përtej të mirave dhe dobive të Ramazanit nuk mundem me prit që gjithçka të jetë një mrekulli, sepse po flasim për disa çrregullime, për shembull nëse personat marrin terapi të caktuar prej psikiatrit, gjithmonë duhet të kenë kujdes, mundet me qenë shumë i dobishëm Ramazani, por në mënyrën që ata e menaxhojnë dhe që ata